ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تداشر vëllezër, sonte me ndihmën e Allahut të lartësuar do të flas për bindjen dhe mbështetjen në Allahun subhanahu wa taala. Këto dy gjëra në gjuhën arabe quhen el-yaqin wa tawakkul. El-yaqin do të thotë bindje. Tawakkul do të thotë mbështetje. Në fakt tawakkuli, mbështetja tek Allahu i lartësuar është fryt i bindjes. Kush ka bindje të fortë në Allahun subhanahu wa taala, si fryt ose si rezultat do të ketë dhe mbështetje të plot tek Allahu subhanahu wa taala. Mbështetja do të thotë që ose mbështetjen mund ta përkufizojmë në këtë mënyrë. Mbështetja e zemrës me çiltërsi tek Allahu i lartësuar në kërkimin dhe arritjen e të mirave dhe në largimin e të këqijave, qofshin këto në punët e dynjas apo të ahiretit. Ky është tawakkuli. Domethënë tawakkuli do të thotë që njeriu ta lidh zemrën me Allahun, të mbështetet Allahut të lartësuar për arritjen e të mirave, të dobive, të kësaj bote dhe të botës tjetër, dhe për largimin e të këqijave, e dëmeve të kësaj bote dhe të botës tjetër. Njeriu sado i aftë jetë, sado i zgjuar, sado të angazhohet me punët për arritjen e të mirave dhe të këqijave, nëse Allahu i lartësuar nuk i jep sukses, nëse Allahu nuk i jep ndihmë, nëse Allahu nuk e mbron, nëse Allahu nuk kujdeset për ta, ai nuk i arrin dot të mirat dhe nuk i largon dot të këqijat nga vetja. Allahu i lartësuar ka në dorë gjithçka. Të gjitha punët i rregullon Allahu i lartësuar. Punët e robërve i rregullon Allahu i lartësuar. Ndaj për arritjen e të mirave, robi duhet i mbështetet Allahut të lartësuar. Autori ka përmendur bindjen dhe mbështetjen. E ceka dhe pak më parë se bindja sjell si fryt mbështetjen tek Allahu i lartësuar. Një njeri që nuk ka bindje ose që bindjen e ka dobët, nuk mbështetet fare tek Allahu për arritjen e të mirave, për sigurimin e mjeteve të jetesës, për largimin e të këqijave, ose ka një mbështetje shumë të dobët tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe në fakt kjo është gjendja e shumicës së njerëzve, për shkak të mungesës së bindjes në premtimin e Allahut, në kaderin e Zotit, në veprat e Allahut, në faktin që Allahu i lartësuar rregullon punët e njerëzve, ata kanë një mbështetje shumë të zbehet tek Allahu. Ose ka njerëz qafira që nuk mbështeten as pak tek Allahu i lartësuar. Ata punojnë vetë dhe mbështeten vetëse ke vetvetja,
ose tek njerëzit. E lidhin zemrën me njerëzit, e lidh zemrën për shembull me drejtorin, me funksionarin, me atë që i ka dhënë punën, me atë që ka dorë të nxjerr nga puna, ose e lidh domethënë zemrën me aktivitetet e angazhimet, tregtinë që ka e kështu me radhë, dhe nuk ka mbështetje në Allahun ose shumë të dobët e ka mbështetjen tek Allahu i lartësuar, ndërsa besimtari i mirë ka mbështetje të plotë tek Allahu i lartësuar. Vepron shkaqet dhe i mbështetet Allahut, i cili ka vënë shkaqet dhe i cili jep rezultatin e shkaqeve. Ka njerëz që nuk i veprojnë shkaqet me pretendimin se po i mbështeten Allahut subhanahu wa taala. Në fakt, kjo nuk quhet mbështetje. Ky është thjesht një pretendim i rrem. Për shembull, ka njerëz që mendojnë se do të arrijnë fitore, do të kthejnë krenarinë për ummetin pa punë, pa ndërmarrjen e shkaqeve, pa u mësuar njerëzve të vërtetën dhe pa i edukuar njerëzit me fenë e pastër islame. Thjesht presin që të vijë fitoria pa kurfar angazhimi. Kjo nuk është mbështetje reale. Ndihma, suksesi, thash, vjen nga Allahu i lartësuar. Dhe mbështetja do thotë që njeriu të ketë bindjen se mjetet e jetës i jep Allahu, se rrezikun e jep Allahu, se gjitha të mirat na jep Allahu dhe të këqijat për ne largon Zoti. Por njeriu duhet bën shkaqet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka vepruar shkaqet. Ushqehej, punonte, ka bëj hijret. Megjithëse Allahu i lartësuar do ta mbronte pejgamberin e tij, nuk mund ta braktiste atë, sepse Allahu do ta përmbushte fenë vet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veproi shkaqet. Dhe kështu morën, u strehuan 3 net në shpellë, gjatë udhëtimit të hijretit. Abdullah ibn Abi Bekr e kalonte natën me pejgamberin dhe Abu Bekrin në shpellë dhe pak dhir shkonte në Mekë për të kuptuar banorët e Mekës se kishte kaluar natën në Mekë dhe për aty merrte informacion prej Mekasve. Edhe kur ngryhej pastaj e çonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shpellë, merrte informacion rreth kurtheve, planeve që kishin i dhujtarët për të zënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe Abu Bekrin. Amir ibn Fuhejre, bariu i baktive të Abu Bekrit, i çonte baktit ke shpella, që ata të kishin mundësi të ushqehin, të kishin qumësht, domethënë që kanë marrë edhe ushqim edhe janë përgatitur për udhtim. Pas 3 ditësh do të shkonte personi që do të tregonte rrugën dhe takimin kishin lanë me të mas 3 ditësh kur do dilnin nga shpella, morën një rrugë tjetër dhe jo rrugën kryesore që ndiqnin njerëzit për shkuar nga Mekka në Medinë, morën rrugën e bregut të detit. Të gjitha këto masa dhe të tjera quhen shkaqe. Pejgamberi alayhi wasallam atëherë ka vepruar shkaqet. Dhe është mbështetur Allahu që ta ruaj. Se edhe pse pejgamberi bëri shkaqet, i dhujtarët ju afruan shpellës. Por Allahu i lartësuar nuk ja mundsoi që ta shikonin pejgamberin, se dërgoi me lajket, ushtarët që ne nuk i shohim. Dhe ata i penguan shikimet e idhujtarëve. Ata nuk lejuan që idhujtarët të arrinin të shikonin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në shpellë. Ndihma dhe suksesi i Allahut është i qartë, por dhe shkaqet duhet veprohen. Pastaj edhe për fitoren, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përgatiste ushtri, nxiste shokët e tij që të përdorin armët dhe të mësojnë armatimin, mësojnë gjujtjen me fjalë hedhjen e shijetave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam planifikonte strategjinë ushtarake. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nxiste shokët e tij dhe kërkonte për tyre që zbatonin urdhrat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë paqe, ka bërë dhe luftra sallallahu alaihi wasallam, ka mësuar njerëzve fenë islame, domethënë ka përgatitur shkaqet e fitores. Edhe pastaj vjen fitoria pas veprimit të shkaqeve. Fitoren e dha Allahu.
Por pejgamberi bëri shkaqet dhe ju mbështet Allahu subhanahu wa taala. Edhe përmjet zejetesës, për riskun, për cilin njerëzit ankohen shumë. Ankohen se janë shtrejtuar kushtet e jetesës, se janë shtrejtuar çmimet, se ka varfëri, se ka papunësi e tjerë. Njerëzit duhet bëjnë shkaqet, përpiqen të zonë punë të lishme, të fitojnë risk të ndershëm halal, dhe nga ana tjetër duhet i mbështeten Allahut të lartësuar. Nëse njeriu ka bindje të plotë dhe i mbështetet Allahut të lartësuar, Allahu i lartësuar ka për t'ia rregulluar punët dhe nuk ka për Allahu i lartësuar do t'i hap riskun, se Allahu i lartësuar e ka garantuar riskun për gjithë. Dhe do të vinë hadithe të cilat flasin për çështjen e rrezikut, për mbështetjen në fjalët në çështjen e mjeteve të jetesës, e kam për të folur për këtë çështje ndoshta në mësimet e ardhshme inshallah taala. Mbështetja vëllezër është një punë prej punëve të zemrës. Ajo nuk është një punë prej punëve të gjymtyrëve. Prandaj motimi se njeriu nuk mund të quhet se ai është mbështet Allahut nëse vepron shkaqe nuk është i vërtetë. Njeriu duhet të punojë shkaqet dhe të mbështetet Allahut subhanahu wa taala, i cili ju jep rezultat shkaqeve. Mirë. Ti do ta kontrollosh këto para se të fillojmë mësimi. Nëse khajm inshallah. Po. Pastaj do të përmendim argumentin që ka përmend autori. Së pari, autori ka sjell fjalën e Allahut subhanahu wa taala: "Walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba qalu هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما." Kur besimtarët pan partit, do të thënë grupet që rrethuan Medinën në luftën e Khandekut, than kjo është ajo që ka premtuar Allahu dhe i dërguari i tij. Allahu e përmbushi premtimin e tij dhe i dërguari në lajmin e gëzueshëm për fitoren ka thënë të drejtën. Dhe kjo ngjarje e madhe atyre u ashtoi më shumë besimin, bindjen dhe dorëzimin ndaj caktimit të Allahut të lartësuar e nënshtrimin ndaj ligjeve e urdhrave të Allahut subhanahu wa taala. Ky ajet flet për gjendjen e besimtarëve kur Medinja u rrethua nga palët aleate, nga grupet të cilët erdhën për shfarosjen e pejgamberit dhe shokët e tij, një gjë që nuk realizuan dot dhe nuk mundet që ta realizonin. Kjo pra flet për luftën e Ahzabit, luftën e Khandekut. Do të bëj një përmbledhje luftës së Khandekut për të parë se sa e rëndë që situata dhe se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këtë ngjarje të madhe e kaluan me bindje të plotë dhe me mbështetje tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe këto janë shumë nevojshme për muslimanin, për kalimin e situatave të vështira, për arritjen e suksesit dhe të fitores. Këto janë nevojshme për çdo individ, po janë të nevojshme edhe për muslimanin në bashkësi, në grup. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij kaluan një periudhë paqe pas luftës së Banu Nadhirit, pasi u dëbua Banu Nadhiri nga Medinja për një vit e gjysmë. Medinja ka qenë e qetë dhe muslimanët u morën me thirrjen rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëri edhe ca akte apo marrëveshje paqe me fiset, dhe kjo krijoi mundësinë për paqe, për stabilitet. Por armiqtë e Allahut nuk ishin qetë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij vazhdonin thirrjen. Prandaj krerët e çifutëve filluan lëvizjet për organizimin e një ushtrie të madhe me qëllimin që të shfarosnin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Shkojnë takojnë krerët e fisëve arabe dhe i nxisin kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Takojnë krerët e Qurayshve.
dhe ranë dakord, caktuan dhe kohën kur do të mbledheshin në Medinë për të bërë një luftë shfarosëse. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam merr informacionin për këtë ushtri të madhe që po përgatitej për sulmimin e Medinës. Dhe si zakonisht fillon këshillohet me shokët e tij se si duhet të mbroheshin, çfarë duhet të bënin. Do të mlidhej një ushtri e madhe. Selman el-Farisi radhiyallahu anhu dha idenë e hapjes së një hendeku, një strategji ushtarake kjo, të cilën arabët nuk e njihnin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendosi që të hapej hendeku. Medinja është rrethuar nga disa krasta, domethënë zona kodrinore me gur të zi. Krejt. Dhe një ushtri e madhe si kjo nuk mund të depërtonte në Medinë nga ana lindore, as nga ana jugore dhe as nga ana perëndimore. Por ajo mundej që të depërtonte vetëse nga ana veriore, domethënë në afërsitë të Uhudit. Në dy skajet e Uhudit mund të depërtonte në Medinë. Ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendosi të hapte një hendek, të hapej hendeku. Nga ana perëndimore do të fillonte hendeku, ana perëndimore do të fillonte hendeku nga pjesa veriore e kodrës Sela. Tani për ata që janë ke xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nisen drejt Universitetit Islamik Madines, do të kenë parasysh se Universiteti Islamik bie thuajse në verit Medines. Domethënë nga xhamia e pejgamberit i bie nga ana veriut. Pra afërsisht. Diçka anon nga ana e perëndimit. Ky hendeku filloi të hapej nga ana perëndimore. Nga pjesa e majt në të majt të kodrës Sela. Dhe u hap kështu hendeku dhe u bashkua pastaj me një vend të ngritur dhe të thepisur me gur nga ana lindore. Të dyja këto zona, këto pjesë u bashkuan me këtë, domethënë u bashkuan me këtë hendek. Hendeku do të hapej në një mënyrë të tillë që ushtria mos kishte mundësi me e kalu. Kuajt mos kishte mundësi me e kalu. Ushtria kishte deve, kishte kuaj dhe këto se kalonin dot. Fillon puna për hapjen e hendekut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam cakton, për shembull, caktoi për në një ose një grup njerëzish 40 kut do të hapte secili. Kushtet ishin të vështira, rezervat ushqimore ishin shumë pakta, kishte varfëri të madhe, por shokët e pejgamberit me krye pejgamberit ose ju veshën për veshën punës. Edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka marrë pjesë në hapjen e hendekut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bante dhe sallallahu alaihi wasallam dhe aty recitonin gjatë hapjes së hendekut. Allahumma la khair illa khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. O Allah, nuk ka mirësi vetëm mirësia e ahiretit. Fali muhaxhirët dhe ansarët. Gjatë hapjes së hendekut u lodhën, ishin të raskapitur, kanë vuajtur shumë nga uria, kishin shumë pak ushqim. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një herë ankohen tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mungesë ushqimi. Dhe disa prej tyre tregojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gurë që kishin lidhur në bark nga ushqimi, se s'kishin ushqim, me çfarë do ushqiheshin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zbulon barkun e tij dhe pan se kishte vendos 2 gur në barkun e vet sallallahu alaihi wasallam. Por Allahu lartësuar gjatë hapjes së hendekut u shfaqi aty edhe disa shenja, disa mrekulli, disa gjëra të jashtëzakonshme.
cilat ishin ndihmë për pejgamberin ose dhe shokët e tij, por përbënin dhe myshde, edhe lajm të gëzueshëm për triumf, për fitore, për përhapje të Islamit. Situatat më të vështira, pejgamberi ka marrë lajme të gëzueshme. Sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, duke qenë se pejgamberi ose dhe shokët e tij ishin shumë të rritur, një herë gruaja e Xhabrit i thot Xhabrit radhiyallahu anhu, shko thirr pejgamberin dhe pak njerëz me ta, se kemi një sa, do të kishin një 2 kilogram mill e elbi dhe kishin edhe një kafsh, një bakti, do ta thernin baktin e do bënin ushqim për pejgamberin dhe pak njerëz, domethënë 2 kg mill elbi dhe një bakti e therme mjaftojnë për disa njerëz. Pak njerëz, domethënë më pak se 10 veta. Ky ushqim. Dhe thot vetëm këto thirr, edhe thirrë thot me Zot ulët. Hadithi është i saktë. Por pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot Xhabiri, fret me Zot, thot Xhabiri ka përgatitur ushqim, prandaj thot ecni me ngrënë ushqim. Xhabiri u turprua, po s'kishte çfarë thoshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Shkonin thot gruas, lidhen njerëzit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot mos e hiqni enën nga zjarri derisa të vijon. Enën ku po gatuhej. Dhe as brumin, për cilin do të bëhej buka, mos e lëvizni derisa të vijon. Shkon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe pshtyn aty tek kazani gjellës, edhe tek brumi, dhe filluan me heq pastaj. Me pjek buk e me heq gjellën për të ngrënë. Megjithse hiqnin, ushqimi nuk paksohej. Ushqimi nuk paksohej dhe u ushqyen 1000 ca njerëz. Krejt, hadithi është i saktë. Ushqehen të gjithë dhe tenxherja e gjellës vlonte, kishe gjellë, s'ishte paksu fare, edhe brumi vazhdonte siç kishte qenë. Bereqet dhe mirësi nga Allahu subhanahu wa taala. Kjo ka ndodhur edhe herë tjetër. Domethënë shumimi i ushqimit në luftën e Khandekut ka ndodhur edhe një herë tjetër. Një herë Bara ibn Azib tregon se kishin has një gur, një shkëm që nuk e hapin dot. Vjet me vajtosën bie herën e parë, edhe thërmohet 1/3, pastaj dytën, pjesa 1/3 tjetër, për herën e tretë thërmohet i gjithë shkambi. Dhe sa herë që i binte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thoshte që u dhan çelësat e thesareve të një zone, siç ishte Persia, pastaj të Shamit, pastaj përmenit të Yemenit, domethënë jepte lajme të gëzueshme për fitoret muslimanëve. U hap Hendeku. Pa mbritur aleatët, ushtrit aleate, partit, grupet në Medina. Mbrin uштrit. Mbrin një numër i madh ushtarësh. Ishin fiset e Gatafanit dhe Kurejshët me aleatët e tyre. Kurejshët me aleatët e tyre u bëheshin 4000 veta. Fiset e Gatafanit bëheshin 6000 veta, 10000 ushtarë, rreth 10000 ushtarë vinë dhe rrethojnë Medinën. Aleikum selam wa rahmatullah. Të gjithë këta Gatafanët zbritën dhe u vendosën në pjesën e sipërme të luginës. Në pjesën e sipërme të luginës, që kurse në afërsi të Uhudit nga pjesa e sipërme e luginës, ndërsa Kurejshët zbresin nga pjesa e poshtme e luginës, përsëri pranë malit të Uhudit. Gjithnjë nga zona veriore, nga njerëzit mund të depërtojnë, ushtrit mund të depërtojnë Medinë, se 3 anët e tjera, siç e përmenda pak më parë, kanë kodra krastash me gur të zi, edhe ushtria nuk depërton dot prej tyre për Medinë. E thash ishte hap Hendeku dhe apo ata nuk e dinin se është hap Hendeku, se kishin marrë vesh që është hap Hendeku. Ata i kishin rregulluar punën dhe mendonin që do të hyrin Medinë dhe do të çfarostin. Do të jepin fund pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe
shokëve të tij. Po drita e Allahut nuk mund të shuhet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam del me 3000 veta. 3000 musliman. Me në krye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe vendosen shpinën e kishin nga kodra Sela. Shpinën e kishin nga kodra Sela dhe prisin që të vinë ushtrit aleate. Vinë ushtrit dhe i afrohen Hendekut. Kur i afrohen Hendekut tërbohen. Thot Abu Sufjani, i cili ishte i pari Kurejshëve, komandanti i grupit Kurejshëve dhe aleatëve të tyre, thot hadhihi makidetun ma arafetha al-arab. Dhe ky është një plan, ky është një strategji ushtarake që se kanë njohur ndonjëherë arabët. Hendeku si kishte njohur. Vetë ky ishte një propozim i Salman Farisiut, radhiyallahu anhu. Dhe filluan të silleshin rrotull, por Kuwait dhe devet nuk e kalonin dot Hendekun. Muslimanët u gjunin me u hidhin shigjeta. I të largoheshin. Edhe silleshin rrotull dhe s'kishin çfarë të bënin. E kalon ditën, ndar ktheheshin nga zermët e tyre. Po kalonin ditët. Nuk e kalonin dot kanalin. E kaluan sa njerëz, Ekrema ibn Bindja dhe disa të tjerë kanalin, gjetën një vend ngushtë, edhe kaluan kanalin, por muslimanët domethënë u zon posi dhe ata u detyruan që të kthehen. I lan Kuwait dhe u kthyn. Njëri prej tyre del dhe bën duel me Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu dhe Ali radhiyallahu anhu e vret. E rëndësishme strategjia ushtarake ishte në vendin e saj. Kur mblidhen gjithë këto ushtri, ç'ndodhi me muslimanët? Muslimanët ndahen në dy grupe. Dihet që mes muslimanëve ka dhe munafik, njerëz që shfaqen islamin, por që nuk janë musliman, po ka dhe njerëz të dobët, cilët kanë nifak, por nuk janë krejt jo musliman, nuk janë krejt qafira, kanë smundje në zemër, e njerëz dobët. Kështu që mund të themi se njerëzit u ndanë në dy grupe. Një grupi i besimtarëve të mirë, të cilët kishin bindjen plot dhe ishin plotësisht mbështetur në Allahun, kur pan këtë gjendje, ju shtua imanin dhe më shumë. Ju nështruan Allahut edhe më shumë. Krijuan bindje edhe më shumë premtimin e Allahut të lartësuar. Siç ka përmendur Allahu, lamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Kur besimtarët pan ushtrit aleate, partit që kishin ardhur për sulmuar Medinën, ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. Ju shtua imani, bindja dhe thanë, kjo është ajo që na ka premtuar Allahu dhe dërguari i tij. Allahu i lartësuar nuk kishte bot qartë se do të sprovoheshin, po do vinte fitoria, dhe kjo ishte një sprov, kjo ishte një munim. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte bot qartë diçka të tillë. Qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allahu e përmbushi premtimin e vet. Edhe i dërguari ka dhënë lajm të drejtë kur ka thënë se muslimanët do të fitojnë. Edhe kjo u ashtoi më shumë imanin. Në kushte sprovash, mundimi, betejësh, sprovash, ka njerëz që bindja ushtohet më shumë. Ka njerëz që lëkunden, njerëz me besim cekët, njerëz me nifak, lëkunden krejt, u hynë dyshimet e lën fen. Edhe munafikët e nxjerrin kokën atëherë, e shfaqin nifakun. Edhe tregojnë se çfarë kanë zemrat e tyre, sprovat për këtë shërbejnë. Besimtarët thanë, kjo është ajo që ka premtuar Allahu dhe i dërguari i tij. Të vërtetën ka thënë, Allahu e përmbushi premtimin e vet dhe i dërguari Allahut ka thënë të vërtetën. Këtë që po shohim ne, na i ka thënë i dërguari i Zotit, edhe u shtua imanin dhe më shumë. E ju dorëzuan Allahut, caktimit të Allahut, dhe ju nushtruan Allahut të lartësuar dhe më shumë. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayh. فمنهم من قضى ونحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ka besimtar që e kanë mbajtur fjalën që e kanë dhënë Allahut. I dhanë Allahut për luftë
në mbrojtjet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe në mbrojtjet fesë islame. Dhe prej tyre besimtarët e mbajtën premtimin. E mbajtën fjalën që i dhanë Allahu të lartësuar. Prej tyre pati që ran dëshmor. Dhe prej tyre ka që janë pritje, në pritje të njërës prej dy të mirave, ose rënien dëshmor, ose fitoren. Dhe këto njerëz as pak nuk bën ndryshim. Nuk e thyen besën. Nuk u kthyen prap. Vazhdojnë rrugën. Kështu që shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe kështu duhet të jenë pasuesit e shokëve të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Allahu i lartësuar duke folur për këtë luftë, për gjendjen e vështirë, sidomos kur edhe çifutët Banu Qurayza, i cili ishte fisi vetëm i Qurayshëve që tashmë kishte mbetur në Medinë, se dy fiset e tjerë u dëbuan nga Medinja para luftës së Khandekut. Banu Qurayza kishte mbetur. Këta tralltuan dhe këta tashmë do i kishin pas shpinë. Ishin dhe i dhujtarët dhe mundet që muslimanët vihen mes dy zjarreve kur tralltojnë Banu Qurayza, të cilët i kishin dhënë besën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se do ta mbronin Medinën, po të vinte armik. Nuk do të bëshin palë armiq kundër banorëve të Medinës, po ata e prenë besë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Dhe kështu ata u bën kriminal lufte, gjithë burrat. Kriminalët të një kalibri të lartë lufte. Prandaj më vonë do të merret vesh se ata u vranë, sepse qenë kriminal lufte ata. Dhe kriminalët e luftës kanë një status veçantë. E rëndësishme se i pren besë pejgamberin dhe shokët e tij, duke ditur që pejgamberi është hak. Dhe sa do t'u japën durrët i dhujtarëve të çfarosin pejgamberin dhe muslimanët një herë për gjithmonë. Po Allahu i lartësuar bëri që të dështonte planin e tyre. Rëndësishme në këtë situatë kaq të vështirë, sytë e muslimanëve erthohen. Hutohen muslimanët. Zemrat e tyre arrin deri në fyt. Dhe u tronditën shumë, që i tronditje madhe për muslimanët. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa. Kur ata ju erdhën juve nga ana e sipërme, luginës, nga pafanët, nga ana e poshtme, ishin kurëshët dhe aleatët e tyre, e luginës. Dhe në këtë moment sytë tuaj u errësuan ose nga hutimi, nga ngjarja e rëndë, rrethimi i madh, zemrat arritën deri në fyt, u ngritën deri në fyt, nga frika dhe tmerri, dhe psuat një tronditje të madhe. Muslimanët psuan një tronditje të madhe. Kjo që gjendja. Kurse munafikët dhe njerëzit me smundje në zemër thanë po i yaqulu munafiqun walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Munafikët dhe njerëzit që kishin smundje në zemër thanë Allahu dhe i dërguari i tij na kanë premtuar vetëse mashtrime. Ato që kanë thonë mashtrime, çfarë do bëjmë ne tani? Sidomos kur thyen marrveshjen kur pren besë çifutët. Atëherë situata u bën edhe më e rëndë. Munafiqët filluan të flasin ashiqare dhe u thanë banorëve të Medinës, o banorët e Medinës, ju s'keni pse qëndroni tani këtu. Kthehuni, linje këtë fe, ju në shtëpiat tuaja, se ne nuk bëjmë ballë dot. Këto ishin fjalët që u thoshin banorëve të Medinës, do të ngjallnin panik tek muslimanët. Por Allahu i lartësuar i qetësoi dhe i stabilizoi muslimanët. Allahu i lartësuar bëri sebeb një burr që vjen ke pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ky burr quhej Nuaim. Vjen ke pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë dërguar Zotit nga pranuar Islamin. Unë njëri jam, por ti më jep urdhë ç'a të bëj. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha khadhil anna mastata'at. Tha shmang
shmangi për nesh sa të mundesh. Largoj armiqt për nesh sa të mundesh. Bo çat kesh mundësi. Dhe tha lufta është mashtrim. Kështu që ti bëj sa të mundesh për t'i larguar ata prej nesh. Kur tradhtuan Banu Qurayza dhe pejgamberi do të thonë çon njerëz që për të pasur se kishin tradhtuar apo jo. Ata shkuan dhe i pan, domethënë se si shanin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe se si kishin hap luftë muslimanëve. Kthehen edhe i tregojnë pejgamberit se ishin gjendje shumë të keqe. Muslimanët e kuptuan, u përhap frika dhe paniku. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ndërmet për pak momente, pastaj çohet dhe i jep lajmin e gëzueshëm se do të fitonin luftën. Çfarë bëri ky person? Kurajshët po kishin hyrë bisedime me çifutët që bën sulm, çifutët do t'i mbështesin muslimanët me ushqime, idhujtarët, çifutët do të mbështesin idhujtarët me ushqime dhe kështu do të bënin një sulm një herësh kundër muslimanëve. Por ky Nuaimi shkon tek çifutët dhe u thot atyre, je dini që un jam dashamirës juaj, u dua të mirën. Por thot Kurajshi do të marrin ushqimet dhe mund të ikin e do t'u lën juve e pastaj ju keni të bëni me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij, keni prej mbeshë dhe keni punën keq. Prandaj unë thot mendoj që të mos pranoni të luftoni kundër muslimanëve bashkë me idhujtarët pa u dhënë pengje. Do të mos jeni ndi, pa u dhënë idhujtarët pengje, njerëz me fjalë. Nga ana tjetër shkon edhe u thot idhujtarëve, un jam dashamirës e juaj, u thot krerëve të Kurajshëve, po edhe të Gatafanëve, ju e dini domethënë se un dua të mirën për ju. Çifutët kanë vendosur që të mos u ndihmojnë dhe të mos luftojnë bashkë me ju kundër muslimanëve pa u dhënë ju atyre pengje. Pa u dhënë garanci, sa ata kanë frikë se ju do ikni, do t'i lini, e pastaj muslimanët i kanë dorë. Kështu domethënë bëni këtë plan që të largonte dy palët nga njëra tjetra. Idhujtarëve u humb durimi dhe i çojnë haber çifutëve, u thonë që ne tani duam që të na jepni ushqime dhe të caktojmë ditën sulmojmë. Se po kalon shumë kohë. Çifutët thonë vallahi ne nuk u ndihmojmë në qoftë se ju nuk na jepni garanci, na jepni pengje, sepse ju mund të ikni e na lini pastaj neve në Medinë. Idhujtarët thanë vallahi të vërtetën pas ka thënë Nuaimi. Edhe i çun haber çifutëve thanë nuk kemi për të lënë pengje në ju asgjë. Atëherë çifutët thanë vallahi të vërtetën pas ka thënë Nuaimi dhe u çan dy palët. Kjo që një çlirim për muslimanët faktikisht, që fillimi fitores. Pastaj në një natë Allahu i lartësuar çon stuhi, erë të fortë, fortunë edhe ftohtë i madh. Kjo fortunë, kjo erë e madhe i shkuli tendat, çadrat e idhujtarëve, bëri që të përmbysen tenxherët e tyre dhe u përzin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dërgon dikë nga shokët e tij që të marrë vesh se çfarë po ndodhte nga ana e kampit kundërshtar, nga ana e idhujtarëve. Zgjodhi Hudhaifa ibn al-Yamanin që të shkonte. Shkon Hudhaifa radhiyallahu anhu dhe shikon që ishin gati për tik. Vjen edhe thotë i dërguar i Zotit, ata ishin gati për tik. Jam i dosëm ka thënë hadith, nusirtu bis saba wa uhlikat adu bid dabur. Kjo ishte një erë me cilën Allahu e tua ndihmoi të dërguarin e tij. Allahu ka thënë në Kur'an, ja ayyuhalladhina amanu اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. O besimtar, kujtoni mirësinë që u ka bërë Allahu i lartësuar, kur juve ju erdhën ushtrit për t'ju
luftuar, për t'ju shfarosur, për t'ju shpartalluar. Por thot ne u dërguam atyre stuhin, fortunën. Dhe ushtarët që ju nuk i shikonin. Ushtria që muslimanët nuk e shikonin, ishte ushtria me lajkeve. Allahu i lartësuar dërgon fortunën dhe me lajke të cilët u futën frikën në zemër i dhujtarëve. Edhe kështu i largohen. Mëngjes nuk kishte më i dhujtar, ishin larguar. Muslimanët kështu e fituan këtë betejë, arritën që të mbrojnë Medinën, të mbrojnë vetveten dhe kthehen në shtëpiat e tyre. Normale u plagosën pra musliman për atyre që morën plagë në këtë luftë që edhe Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu, i cili i bëri lutje Allahut të lartësuar që ta mbante gjallë nëse kishte mbetur luftë tjetër kundër Kurajshëve. E nëse nuk kishte mbetur, ky ishte fundi i jetës së tij. Kështu e bëri lutje Allahut të lartësuar. Por tha: "O Allah, mos më merr shpirtin derisa të më qetësosh kundrejt Benu Quraidhave, që të marr vesh se çfarë do bëhet me Benu Quraidhat, me çifutët." Në fakt kjo është betejë e fundit e muslimanëve me Qurajshët. Ai sa përmend se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Tashmë ne kemi për të luftuar ata dhe ata nuk do të na luftojnë më." Dhe në fakt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shokët e tij shkojnë edhe shlirojnë Mekën, siç dihet, pas 3 vitesh, shliruan Mekën. Shlirimi i Mekës i ka paraprit marrëveshje që do të bëhen një vit më vonë, marrëveshja në Hudejbia. Me të mbritur në Medinë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hyn në shtëpinë e vet. Heq parzmoret ishin këmisha hekuri, cilat i vishnin me hallka për të mbrojtur në luftë nga goditjet. Vjen Xhibril alayhi salatu wassalam dhe thot: "Ju i keni lënë armët, por me lajket thot nuk i kanë lënë armët e tyre." Edhe kërkon nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të nisen drejt Benu Quraidhave. Çifutës që kishin prerë mbes. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jep urdhër, lëshon kushtrimin që muslimanët nisen drejt Benu Quraidhave, drejt kështjellës së tyre dhe thot: "Asnjërit mos e fal namazin e Kidis vetëse në tek kështjella e Benu Quraidha." Dihet pastaj se si ndodhi, e mbajtën për një farë kohe të rrethuar, dalin çifutët prej kështjellës dhe u dorëzuan pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vendoste për ta. Ausi ishin aleat të që kishin qenë më herët aleat çifutëve, ndërsa fisi Khazraj kanë qenë aleat të Benu Nadirit apo të Benu Qainuqa, dy fiseve tjera. Dhe fisi Aus kërkojnë që t'jepe një gjykim i butë për çifutët. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendosi që për këtë çështje gjykonte i pari i tyre Sa'd ibn Mu'adh. E sjellin Sa'd ibn Mu'adh hipur me një gomar. Kur vjen gjykon për çifutët dhe dha gjykim që burrat e tyre të vriteshin, përveç atyre që pranonin Islamin. Kush pranon Islamin për tyre shpëtonte, po ama nuk e pranuan Islamin. Përveç pak me fjalë, 1-2 vetash, burrat domethënë u vendosi të vriteshin, kështu që gjykimi i Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu, ndërsa gratë dhe fëmijët të ziheshin robër. Burrat u vendosën të vriteshin, u dha gjykimi që të vriteshin për shkak se qenë kriminal lufte të një kalibri të lartë, të kalibrit më të lartë. Allahu na ruaj. Kjo luftë nxjerr në pa shumë qartë bindjen e fortë që kishin muslimanët tek Allahu, besimtarët e mirë. Mbështetjen e plotë tek Allahu i lartësuar. Pa bindje dhe mbështetje ata nuk mund ta kalonin këtë situatë kaq të vështirë, kaq të rëndë. Muslimanët në situata të vështira mbështeten Allahut. Nuk lëkunden dhe vazhdojnë rrugën e Allahut të lartësuar derisa takohen me Allahun subhanahu wa taala. Faminhum man yantazir, ka që presin. Edhe presin njërin për dy gjërave, ose rendin dëshmor ose fitoren. Kjo është gjendja e muslimanëve.
Pas këtij ajeti, autori ka sjell fjalën e Allahut subhanahu wa taala që flet për zhvillimet pas luftës së Uhudit. Allahu lartuar thot: "Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim." Ata cilët kur dikush për njerëzve u tha, njerëzit janë mbledhur kundër jush për të sulmuar juve, than alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, njerëzit janë mbledhur kundër jush, po mobilizohen të luftojnë, prandaj keni frikë për tyre. Fazadahum imana. Ky lajm i rrejshëm u ashtoi imanin më shumë. Dhe thanë, ne na mjafton Allahu, dhe ai është rregulluesi më i mirë i punëve, ai është mbështetësi më i mirë. Alladhina qala lahumun nas. Ata të cilëve dikush për njerëzve u tha. Alladhina qala lahumun nas, alladhina këtu flet për pejgamberin dhe shokët e tij. Dikush nga njerëzit, një person që quhej Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i, sjell një lajm të rrejmë. Ishte takuar me Abu Sufjanin dhe ushtrinë e Mekës, cilët ishin në largim për shkonin për Mekë. Abu Sufjani i thot këtij Nuaimit, i thot, ky po shkonte për drejt Medines. Dhe i thot, shko, tako Muhammedin dhe shokët e tij muslimanët dhe thuaju se po vjen Abu Sufjani me Kurejshet, kanë mbledh një ushtri të madhe, kanë mbledh edhe aleat, janë penduar që nuk vazhdojnë luftën kundër jush, edhe tashmë janë kthy që do shfarosin. Edhe po vinë. Nuaimi takon pejgamberin dhe shokët e tij dhe u thot kështu. Jep lajm të rrejshëm, sepse faktikisht ushtria e Mekës po vazhdonte rrugën për në Mekë. Jep këtë lajm të rrejshëm. Çfarë ndodhi me muslimanët? Muslimanët psuan një disfat në luftën e Uhudit. 70 veta, gati 70 veta u vran. 70 tjerë u plagosën, ose më shumë se 70 tjerë ishin plagosur, ishin të lodhur, të raskapitur. Zhvillohet lufta e Uhudit. Të nesërmen ditën e shtunë. Të nesërmen pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kërkon nga muslimanët që të ndjekin ushtrinë e idhujtarëve se mund të ktheheshin në Medinë. Dhe thotë do dalin vetëm ata që kanë marrë pjesë në Uhud. Megjithëse ishin plagosur, të raskapitur, ju bindën urdhët pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe dolën me ta. Dolën në ndjekje të ushtrisë së idhujtarëve. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çon hajberën faktikisht idhujtarëve. Nëpërmjet një njeriu që të friksoheshin idhujtarët e Mekës. Çon haber që dikush një person edhe ju thot, takon Abu Sufjanin dhe thot, po vjen Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me një ushtri dhe janë shumë të mllafosur, janë tërbuar nga ajo që psuan në Uhud, edhe janë nisë të zanë të shfarosin. Abu Sufjani dhe ushtrisë Mekës u hyn frika. Abu Sufjani thot që ne morëm, domethënë korrëm një farë suksesi, dhe kishte frikë se mos i zinin, mos i shfarosin. E quante se kishin marrë një farë haku për atë që kishte ndodhur në Bedër, dhe prandaj tha, nisemi të shkojmë. Ajo thot, janë masi kësaj kodre, thot, edhe mendoj që shumë shpejt mund u zanë. Vazhdon udhëtimin për në Mekë Abu Sufjani. Mirë po, çon lajm nëpërmjet tij njeriu që me i friksu muslimanët. Ky person i thot pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij, e përmend pak më parë, ky Nuaim i thot që Abu Sufjani me ushtrin po kthehen të marrë dhe kanë bërë aleanca, janë penduar që nuk kanë vazhduar luftën kundra jush, tani po kthehen të shfarosin. Çfarë tha pejgamberi dhe shokët e tij? Atyre ju shtua bindja dhe më shumë. Dhe than hasbunallah. Dhe na mjafton Allahu. Dhe ai është rregulluesi më i mirë i punëve. Ju shtu bindja më shumë, deklaruan mbështetjen tek Allahu i lartësuar, me bindje se Allahu është rregulluesi më i mirë i punëve.
Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon e thot: حسبنا الله ونعم الوكيل قالها إبراهيم عليه الصلاة والسلام لما ألقي في النار وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. ثانيا حسبنا الله ونعم الوكيل نينا ميفتون الله dhe ai është rregulluesi më i mirë I punëve, e tha Muhamedi sallallahu ja do të mbyllim tani. E tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e tha Ibrahimi kur u hodh në zjarr, dhe e tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur dikush nga njerëzit u tha që ushtria kundërshtar, ushtria e armikut po vjen për të luftuar, Muhamedi sallallahu tha hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ne na mjafton Allahu dhe ai është rregulluesi më I mirë punëve, ai është mbështetësi më I mirë. Fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadl. E kështu u kthyen nga betejë Hamra al-Asad me mirësi nga Allahu. Bi ni'mati min Allah, sepse nuk u vras kush prej tyre, nuk psuan as I dëm. Fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadlin, dhe me mirësi, me fitore, kishin bërë edhe shkëmbime tregtare, kishin fituar, e kthehen me këto mirësi në Medinë. Allahu I lartësuar është udhëruesi I mirësive. Allahu jep mirësi të mëdha. Ky ajet I dytë, domethënë, sipas një interpretimi bën fjalë për luftën Hamra al-Asad. Për domethënë këtë zhvillimi që ndodhi pas luftës së Uhudit, më njëherë pas luftës së Uhudit. Sipas një interpretimi tjetër flet për luftën, për një luftë tjetër që ishte paralajmëruar nga Ebu Sufjani I pari I dhujtarëve dhe nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që zhvillohej në Bedr. Prandaj quhet Ghazwatu Bedr al-Thaniya. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mori pjesë, shkon në Bedr në pritje të dhujtarëve, niset Ebu Sufjani vitin e ardhshëm që të ballafaqohet me muslimanët në Bedr, mirë po kthehet dhe nuk shkon në Bedr nga frika normale. E muslimanët bën shkëmbime tregtare, fituan shumë, edhe kthehen në Medinë fitimtar, pasi u kishin fut frikën I dhujtarëve dhe qafirave e fisëve kundërshtare, dhe me fitimet që kishin marrë nëpërmjet shkëmbimeve tregtare. Ka dhe disa ajete të cilat flasin për mbështetjen, por që do t'i shpjegoj në mësimin e ardhshëm inshallah taala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu shpëlbeft më të mira.